Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u mbloz sot për të dhënë mandatin e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë, kandidatit të listës Shumë Emërore të Partisë Demokratike Qarku Korç, Andrea Nestimano. Relatoria e çështjes bëri me dije se Kuvendi i Shqipërisë ka njoftuar sipas afateve Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për krijimin e vakancës për vendin e deputetit Ervin Saliani. Kuvendi i Shqipërisë ka njoftuar për vakancën Kuvendi i Qendror i Zgjedhjeve për vendin e deputetit Ervin Saliani, i zgjedhur në qarkun e Korçës në zgjedhjet e vitit 15 prill 2021 për subjektin e Partisë Demokratike që ka fituar 5 mandate. Zëvendësimi i vakancës do të bëhet në mbështetje të nenit 164.2 të kodit zgjedhor si dhe vendimit numër 413 datë 23/6/2021, në të cilën është bërë renditja e kandidatëve që nuk kanë fituar mandat sipas votave parapëlqyese. Sipas verifikimit, kandidati që i kalon mandati është ai me numrin rendor 6 dhe praktikisht Andrea Nestimano. Sipas Komitetit Qendror të Zgjedhjeve, kandidati Andrea Nestimano ka dorëzuar formularin e vetëdeklarimit brenda afateve të përcaktuara ligjore. Pas verifikimeve është konstatuar se nuk ka më ndryshime në generalitete apo dënim me vendim të formës së prerë. Të dhënat e deklaruara konstatohet se nuk përbëjnë kusht për mosgjedhjen e tij si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, shtoi përfaqësuesja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë, Ilirian Celibashi vendosi që Andrea Mano të marrë mandatin e deputetit në Kuvendin e Shqipërisë për qarkun Korç. Kujtojmë se gjykata e apelit dha vendimin për Salianin, duke lënë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë për dënimin e tij me 1 vit burg nën akuzën për kallëzim të rrem mbi çështjen Babale. Kuvendi i Shqipërisë njoftoi më 2 tetor zyrtarisht komisionerin shtetëror të zgjedhjeve Ilirian Celibashi se mandati i deputetit demokrat Ervin Saliani ishte përmbyllur në mënyrë të parakoshme pas dënimit të këtij të fundit me vendim të formës së prerë. Përmes një shkrese drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kuvendi bëri me dije se mandati quhet i përfunduar pas njoftimit të seancës plenare të mbajtur më 30 shtator.